Pas këti vendimi që mori sot kas, vendimi që mori Ali Beaj, Celibashi, ndjes, disa dit më par, ishtë apo jo politik? Vendimi që mori Celibashi? Po. Po, sepse dhe për atë pati shumë, dhe për atë pati shumë interpretime atër. Por këtë të thëmë kështë operacion komunikacion, sepse ishte një vendim që nuk ishte asë dhe një loj impakti real, fakti sot që vendimi është të. Jo, a ishte thjesht vendimi i Celibashit për të treguar që është i paashëm. Si t'ju e shpjegoj? E pra, ishte i paashëm Celibashi apo? Jo, nuk është i paashëm, është i kapshëm. Është i kapshëm. Sigurisht, për mua, sigurisht. Për mua, si për Celibashin, edhe për drejtësinë, për Spakun, kishte dy teste. Për Spakun, testi ishte hapja e hetimeve për aferën me Gonigal, gjë që nuk e bën. Sot nuk gjithë pretë më Spaku sot, se doli sot edhe ai antari, kryetari i dhomës amerikanë tregtis, Mark Crawford, për mua ky është lajmi i ditës. Nëse dhe mbi këtë bazë nuk, Spaku nuk reagon. Edhe testi për Spaku ishte me Gonigal, testi për Celibashin, qa ishte? Që i prinjë viti, Celibashi du të ishte vën presion. Qeveris, drejtësis, prezident rubrikës, opinionin publik. Celibashi si garantues i mbravajtës e zgjedhjeve, të alarmohte opinionin publik, që për një viti... E ka shpjeguar zoti Celibashi në intervistë, që nuk është në tagrin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të merret me problemet e brendshme të partive. Çfarë të doi ai, por si qytetar, ai e ka tagrin të thoshte. Kam patur, ka thënë, dhe takime, ka patur takime me gjitha forcat politike, por nuk është në tagrin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të merret me problemet që ka Partia Demokratike apo cila do parti tjetër. Bruno, në çështë me lejohet të shkoj në qasje me... Kam të mbaroj, jo me forcë politike, jo. Apelim, si që e bërë zotëria, në fitë pare, kur tha apelim drejtësis për lehonët, pa ashtu Celibashi, apelim drejtësis që të përshpetonte vendim marjen në lidhje me problemin në PD, edhe mos li është kjo vendimarje në 3 mars. E ka ngritë, fatikisht e ngritë, si e ka ngritë, e ka bërë si apel. Kur Celibashin të vinte presion, të gjithë thashën, që drejtësia të edhe një e mas me kutin përendimëron nga kuplas, të është e pa imaginueshme, që partia kryesore opozitës të lidhë në drejtësia një vit në një corner, edhe delë shumë